të cili ka për synim rrëzimin e Abazovicit nga pushteti. Por, që se Abazovicit i ka rarë mandë që i sot shqiptarë, se dere dje ka thane kosmopolit, që se Abazovicit ja i cili ka shkun kishën sërbe dhe në partit sërbe para 2 vite dhe ka ba koalicion, ma ato partit të cilat hiç ma te për se një dit masi që e ka ba gjeverit me te kanë brohorit vdekje shqiptarëve. Kosovo i shtetë terrorist. Në Kosovë nuk ka ndodhur krime lufte, nuk ka ndodhur gjenocid, nuk ka ndodhur përdhonime, nuk ka ndodhur plashtitje, nuk ka ndodhur gjithë ato zezër që ka bërë regjimi sërb Kosovë. Edhe këto politika sërbe në Maltezi e për krahin atë politikë sërbisë, edhe Abazovici e gjen vendin që të jetë me ta, atëherë unë s'do të qenë shqiptar si Abazovici, por do të qenë shqiptar siç i ka hier shqiptarëve të Malizi. Shqiptarët e Malizi e din ku kanë vendin, kanë traditën, kanë kulturën, kanë historinë e vet. Kanë specifikat e vetën në gjeverit Malizi. Ne mi jem shqiptar edhe para 1000 vjetëve, jem shqiptar edhe sot. Abazovici dje ka qenë kosmopolit, sot i shqiptar nesur ka me qenë dreqi malkum. Nuk na interesën shka do tjetë nesur. Mirë pas si mas nevojeve, sot shqiptar nesur jo, ata janë njësa i shqiptarizm, si me si do të thëmë, të kalibreve si që ka pravo dhe populli Kosovës gjatë historizat. Mi po thoni që Abazovic po përdorë emrin shqiptarë vetëm për të shpëtuar emocionit mosbesimit sot? Pa, për momentin sot i ka rarmen si shqiptarë, sepse para tre ditve ka thanë un jam kosmopolit. Edhe sot i ka rarmen masi që po i dridhët Karriga, i ka rarmen që është shqiptarë. Dhe duke u thirë që ujë që është shqiptarë, gjithë dëshëron që të hedhë topin e terenin, që rëzohet për i kryetari gjeveris vetëm për atë arsye pëse i shqiptar. Nuk ishte të vërtet, sepse partia Gjukonovicit e ka vu me një shumicë madhe malezeze ka ba për sepse me dy votë shqiptar nuk ka mujt jetë kryeministër. Për janë lyp 49 votat, 39 votat tjera, duar tjera në parlamentin e Malizi që atë bajt bat ministër. Dhe më thotë, kur nuk i kanë pengu që të vendosin malezeze. Sot dëshiron që të justifikohet matë që të përdorë preteksi shqiptarë që ka nuk karansi. Ka të bëj matë në nëshkrimin e kontratu cilë në ka ba me kishën sërbe, një kontratë e cilë e shtetë e damshme, si da mas për shqiptarë, sepse e dim, ekspazionizmin e kishën sërbe në Maltëzi, si da mas ekspazionizmin e tyre në për vendër shqiptare ku ka kishë, ku ishtë kultura, ku janë monumentet tona kulturë historike e fetare, cilat kërë dëshon kishë sërbetiv dita ditës të i përvecojnë. A është arsyeja kryesore pëse me ndonjë që duhet rëzohet Abazovici marvesha me kishën ortodokse serbe? Nuk është vetëm kjo arsyeja kryesore, pëse kjo është një nërë arsyeja të cilë ka kulmu me nëshkrimin tim që ajtë nërohet prej që të zëvënsohet. Cilat janë tjerat? Me i gjeveri, pasi tjerat janë edhe ata që e gjeti gjuhën e përbashkët. Në vend me forcët pro-europiane, forcët pro-NATO e gjeni me gjuhën e përbashkët dy vitet e fundit, dy vitet e gjyst sa ishte në këtë gjeveri, 4 gjeveri në 42 edhe në këtë 43 njënës i kryeministrit në zëvëns kryeministrit.